Leximi nga Apostulli i ditës. Letra drejtuar Romakëve, kapitulli 8, vargjet 2-13. Sepse ligji i shpirtit të jetës në Jesu Krishtin më çliroi prej ligjit të mëkatit dhe prej vdekjes. Sepse atë që smundej të bënte ligji, sepse ishte i dobët me anë të mishit, Perëndia duke dërguar birin e tij me shëmbullim mishi fajtor dhe për mëkat, dënoi mëkatin në mish, që të përmbushë drejtësia e ligjit tek ne, që nuk ecim sipas mishit, po sipas shpirtit. Sepse ata që rojnë sipas mishit kanë ndërmend punët e mishit, po ata që rojnë sipas shpirtit kanë ndërmend punët e shpirtit. Sepse mendimi i mishit është vdekje, por mendimi i shpirtit është jetë dhe paqe. Sepse mendimi i mishit është armiqësi tek Perëndia, sepse në ligj të Perëndisë nuk bindet, po as nuk mundet. Edhe sa janë të mishit nuk mund t'i pëlqejnë Perëndisë. Po ju nuk jeni të mishit, por të shpirtit, në qoftë se rri shpirti i Perëndisë tek ju. Po nëse nuk ka ndonjë shpirtin e Krishtit, ky nuk është i atij. Po nëse është Krishti tek ju, trupi është i vdekur për mëkatin, po shpirti është jetë për drejtësinë. Po në rrit tek ju shpirti atij që ngjalli Jesuin prej së vdekurësh, ai që ngjalli Krishtin prej së vdekurësh, do t'ju jap jetë edhe trupave tuaj të vdekshëm, me anë të shpirtit të tij që rrin ndër ju. Kështu pra vëllezër, jemi të detyruar jo tek mishi, që të rrojmë sipas mishit, sepse në rrofshi sipas mishit keni për të vdekur, po në vrafshi veprat e trupit me anë të shpirtit do të rroni. Leximi nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 10, vargjet 16-22. Ja tek po ju dërgoj unë ju si dhe në mes të ujqërve. Bëhuni pra të zgjuar si gjarpërinjt edhe të butë si pëllumbat. Edhe ruhuni nga njerëzit, sepse do t'ju dorëzojnë ju në përkuvende, do t'ju rrahin në për sinagogat e tyre, do t'ju nxjerrin për shkakun tim për para të parve dhe për para mbretërve, për dëshmi mbi ata dhe mbi kombet. Po kur t'ju dorëzojnë, mos keni kujdes se si dhe çfarë do të flisni, sepse nuk jeni ju ata që flisni, po shpirti i atit tuaj që flet ndë ju. Edhe vëllai do të dorëzoj të vëllan në vrasje, i atit të birin, dhe bijt do të ngren krye kundër prindërve e do t'i vrasin. Edhe do t'ju kenë juve mëri të gjithë për emrin tim. Edhe ai që do të duroj deri në fund, ky do të shpëtojë.